Jemi rikthyer në Breaking, do të shkojmë sërish në Vlorë, atje na pret gazetari ynë Mikel Marsi. Mikel. Atëherë do doja të më përcjellje atmosferën që është krijuar në qytetin e Vlorës sot. Duket se edhe koha është në favorin e vlonjatëve dhe e të gjithë shqiptarëve që kanë zgjedhur pikërisht qytetin e Vlorës për të festuar ditën e flamurit. Kjeri, ju përshëndes sërish, ashtu si që thatë dhe ju, moti i cili është me temperatura as të ngrota, as të larta, po një mot shumë i përshtatshëm për një fest të tillë, edhe kjo ka bërë që të jenë të shumë qytetarët që vijojnë të festojnë në sheshin e flamurit aty ku ndodhemi aktualisht, Fiori. Në fakt, ashtu si që raportuam edhe më para, agenda e Presidentit të Republikës së bashku me Kryeministrin dhe Kryetarin e Parlamentit, rreth orës 10:10 minuta, kanë ngritur flamurin në shtesën e flamurit dhe më pas kanë bërë omazhet e varrit Ismail Qemalit dhe më pas kanë takuar edhe qytetarët të cilët kanë qenë të shumë, mund të themi, ditën e sotme në këtë shesh ku aktualisht vijojnë të jenë prezent duke festuar për këtë ditë. Në fakt janë qytetarët jo vetëm nga Vlora apo nga Shqipëria, por edhe nga trevat shqiptare, si nga Kosova, nga zonat e Maqedonisë Veriut, të cilët kanë festuar së shbaku dhe festojnë në këtë ditë këtu ku ndodhemi në sheshin e flamurit. Në fakt kryeministri Rama së bashku me kryetaren e parlamentit dhe presidentin e Republikës pasi kanë bërë omazh dhe kanë çuar buqeta me lulet e varrit Ismail Qemalit, nuk janë dalur përveç se kryetari të shtetit pa presidentit të Republikës, i cili ka përshëndetur nëpërmjet kamerave të qytetit të Vlorës për këtë fest, pra gjithë shqiptarët duke i uruar gëzuar 112 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. I pranishëm në ceremoni ka qenë edhe kryeministri i Kosovës zoti Albin Kurti. Siç e tham edhe më para se të zhvillohej edhe ceremonia e ngritjes së flamurit, që pritet që të vijë dhe kryeministri i Kosovës, në fakt ai ishte prezent, por nuk ka bërë deklaratë për mediat në lidhje me këtë festë. Në fakt ata janë takuar, siç e thash në fillim, me qytetarët shqiptarë të Shqipërisë, por edhe shqiptarët e Kosovës dhe Maqedonisë, dhe më pas janë larguar drejt zonës së Skelës, aty ndoshta kanë konsumuar edhe një kafe. Në fakt i gjithë bulevardi Vlorës ka qenë i mbushur sot me fëmijë të shkollave 9 vjeçare, por dhe atyre të mesme, të cilët kanë festuar që nga ajo zonë dhe kanë mbushur këtë shesh dhe më pas janë larguar për të vijuar festimet në zonën e Skelës, në zonën e Lungomares, ashtu siç e thash, pritet që të ketë edhe koncerte festive duke e përmbyllur me koncertin madhështor në Darkë ku priten të jenë këngëtar të qytetit. Po. Ka patur edhe eksponent opozitës shqiptare sot në Vlorë? Po, Fiori, ne kemi takuar para pak qastesh, ata janë larguar. Në fillim ka qenë Tedi Blushi, sekretari i përgjithshëm i Partisë së Lirisë, i cili së bashku me mbështetësit e tij kanë çuar buqeta me lule dhe kurora me lulet e varrit Ismail Qemalit. Më pas ai ka uruar gjithë shqiptarët nëpërmjet kamerave tona në të ditë, pra duke uruar 112 vjetorin e shpalljes së pavarësisë, duke uruar gjithë shqiptarët gëzuar këtë ditë. Ndërkohë që më pas PD-ja, pra sekretari i përgjithshëm i PD-s Flamur Noka Gazbari dhe shumë të ardhur nga Tirana së bashku me Partinë Demokratike Dega Vlor, rreth orës 11 kanë çuar dhe ata buqeta me lule dhe kurora me lulet e varrit Ismail Qemali, dhe më pas Flamur Noka, pra sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, ka bërë edhe ai një deklaratë për mediat duke uruar në këtë ditë pra gjithë shqiptarët ku do ndodhen, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën, pra një ditë e shënuar, siç e ka thënë dhe ai. Kjo është atmosfera deri këto momente, duke përfituar dhe na moti, i cili është i moti ngrohtë, siç e thash në fillim, të shumë janë qytetarët, por edhe fëmijët që qëndrojnë në sheshin e flamur, duke vazhduar të festojnë këtë ditë të ngrohtë edhe ditë të bekuar për gjithë shqiptarët. Të falenderoj shumë, Mikel, për këtë lidhje. Kalosh sa më bukur dhe me këtë lidhje direkt nga Vlora, ku ishim me kolegun Mikel Marsi, ne mbyllim këtë transmetim. Uroj të kaloni sa më mirë, shihemi sërish nesër, qëndroni me Top News.